Tjetër stuhi në futbollin italian, disa nga figurat më të larta të Serisa janë vënë në qendër të hetimeve nga policia financiare. Që në orët e para të mëngjesit, Guarda di Financia ka filluar operacionin jashtëloje për shkak të dyshimeve për evazion fiskal. Aksioni ka nisur me kontrollin e zyrave të 64 personave që nga administratori deleguar i Milanit, Adriano Galliani, presidenti Lazios Claudio Lotito, ai Napolit Aurelio De Laurentiis, i shkriu Juventus Jean-Claude Blanc, menaxheri Alessandro Moggi, ndërsa nuk mungojnë surprizat edhe nga radhët e futbolistëve si Ezequiel Lavezzi apo ish-lojtari Hernan Crespo. Akuza ndërtimi një mekanizmi për të fshehur shtetit italian të ardhurat e siguruara nga aktivitetet komerciale të futbolistëve. Në skem duket se janë përfshirë edhe agjent lojtarësh shumica Argentinës, të cilët kanë mundur të fshehin të ardhurat në vende që konsiderohen si parajsë fiskale dhe më pas është arritur një marrëveshje edhe me klubet. Në fakt të drejtuar nga prokuroria e Napolit, mësimi i parë është bërë në klubin e Milanit, ndërsa mendohet se klubet e përfshira janë plot 35, si nga Serie A, ashtu dhe nga ajo B. Hetimet ka nisur që në vitin 2012 me futbolistin Lavezzi, cili ishte pjesë e Napolit, ndërsa duke u bazuar në rastin e Argentinasit, u thellua hetimi edhe në klubet të tjera.